Të dashur bashkadhetar, anë kënd botës, nga data 5 prill ka filluar procesi regjistrimit popullsis në Republikën e Kosovës. Ju jeni pjesë e pandashme e Kosovës, prandaj në këtë regjistrim, synojmë që të përfshihen jo vetëm qytetarë që banojnë brenda, por edhe të gjithë ata që banojnë jashtë kufive të vendit. Regjistrimin mund të bëni shpejt dhe letë përmes platformës e-diaspora që kemi krijuar. Të dhënat e fituara nga ky regjistrim do të ndihmojnë shumë në zhvillimin dhe hartimin e politikave efikase të dedikuara për mërgatën, përmirësimin e shërbimeve ndaj saj dhe në planifikimet më të mira për të ardhmen. Edhe mërgata është pjesë e Kosovës, prandaj regjistrohu, mundësisht që sotë.